Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sotme. Do të flasim sot për zhvillimet në Partinë Demokratike. Tashmë vula dhe logoja i përkasin Partisë Demokratike, e cila drejtohet nga Sali Berisha dhe natyrisht sot në kuadër të kësaj marrje edhe me vendim gjykate, do të nisë një lloj procesi riorganizimi që është i vetkuptueshëm. Sot ka një mbledhje kryesie dhe me mua në studio është kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike, zoti Besar Xhaferi. Përshëndetje dhe mirëserdhë. Shumë faleminderit për ftesë. Faleminderit që pranuat ftesën, po cili është rendi i ditës i kësaj mbledhje kryesie sot? Atëherë, sot rendi i ditës do jetë organizimi më tejshëm i aksionit opozitar, ku besoj do dalim me një vendim për një protestë kombëtare dhe detajet besoj do dalin pas takimit kryesisë. Dhe rendi dytë pasaj është edhe bashkimi akoma dhe i mëtejshëm i gjitha strukturave të Partisë Demokratike, duke qenë se edhe çështja e vulës u zgjidh më në fund në mënyrë ligjore. Se në mënyrë praktike apo në mënyrë elektorale, njerëzit kanë qenë shumë qartë prej dy vitesh që patjetër që qëndronte tek ajo pjesë që quhej rithemelimi. Mua si ka pëlqyer ta quaj PD zyrtare për rithemelim. Gjithmonë kam dashur që të quheshe Partia e Demokratëve, Partia e Antarësisë. Dhe prandaj dhe ataçimi im që në fillim tek ai grupim ku vetë vullneti i antarësisë tonë ishte shumë i qartë, më bën patjetër që të jem krenar. Po ka nevojë për një riorganizim? E ndjeni nevojshëm? Patjetër, në fjalë riorganizim, organizim, perfeksionim, se nuk është puna të bësh riorganizim sa për teori, sa për syefaqe, po ka nevojë për një riorganizim që do vi si nga poshtë lart, po dhe nga lart poshtë, dhe besoj që edhe në javët në vazhdim do jetë ndarja e zonave ku drejtuesit politik do shkojnë, antarët e kryesisë, deputetët aktual, në mënyrë që të ndizen motorët elektoral, që më vonë të shtrohet infrastruktura që kurdo që të jenë zgjedhjet, si të parakoshme, si në pranverën e 2025-s, Partia Demokratike të jetë një alternativë serioze me një ushtri elektorale dhe pastaj edhe me një program fitues. Tani duhet organizim, reorganizim apo bashkimi partisë? Ka nevojë vërtet unë jam për bashkim? Unë jam për bashkim, pra ne pas një skizme aq të thellë që pësuam, artificiale, të induktuar nga shumë faktorë të jashtëm. Pa tjetër që bashkimi duhet jetë kryefjallë dhe dera duhet jetë e hapur për këtë do që do dhe do të punoj për të mundur këtë regjim. Se kjo është kushti kryesor. Pra, po, pala tjetër pretendon që i ka strukturat organizative të ngritura, pra mund keni marrë vërtet logon dhe vullën, por pjesa që i kam betur zotit, Basha thot që, po e quaj unë, se a i thot kam partinë. Tani, në lajme dhe titra, le themi, mediatike, po mund dalin të organizuar, po që të gjithë e din realitetin terren, që nuk kanë struktura, pra mund kënë ndosha struktura sporadike në ndojnë vënd të caktuar, se dhe andej, pra, po e quaj andeja, ne një familje jemi, ka akoma eksponent shumë të fort elektoral, të cilët e njojnë terrenin dhe din punojnë, dhe për këta arsye që vullneti i palës që sot është dhe zyrtare, e rithemeluar dhe shumica elektorale e faktuar nga dy palëzgjedhje, si të pjesëshme, si të përgjithshme, duhet jetë një vullnet për të pranuar këdo që do vinë familjen tonë. Pa përjashtime me emrat përveçëm, se kujtoj që të paktën... Besoj se përjashtimi përveç i vetëm është zoti Lulzim Basha dhe asgjë tjetër. Kujtoj pak muaj më parë që kishte edhe një emër tjetër, për shembull zoti Ali Behaj, që ka dalë nga skena politike, është dorëhequr. Është ende deputet i partisë. Ai thot jo i Partisë Demokratike, po pavarësisht kësaj në listën e. Nuk e dim se vendimi i tij është personal, po megjithatë unë si besar nuk jam kundra askujt që do të vijë dhe të rreshtohet për të luftuar Edi Rama. Pra unë nuk jam përjashtues, por normalisht që ato janë vendime pak më të larta. Unë forum nuk do përjashtoj asnjë. Tani ju thoni duhet një protestë, do bëjmë një protestë. Datën do ta caktoni sot mbi kryesia apo mënyrën se si do zhvillohet. Po nuk ju del kjo protesta e përjafshme për shembull përpara bashkisë? Nuk e organizoni ju, e ka marrë përsipër aliancat e për mbrojtjen e teatrit, po është janë të gjithë pjesë të opozitës të përfshira aty që ne ishim edhe te protesta ku organizuan nga Piranjat. Për profesionistët e lirë. Po, po. Pra, detyra e opozitës të jetë çdo lloj proteste që mund të organizojë çdo lloj faktori opozitar. Po, protesta e radhës që do jetë kulmi i aksionit opozitar të nisur prej 3-4 muajsh, patjetër që do jetë organizuar nga Partia Demokratike, ku aty do tregoj dhe pjesëmarrjen maksimale që qytetarët do na bashkojnë, por në njëjtën kohë dhe do rrisi presionin për këtë qeveri që të japi dorëheqjen dhe të menjëherë të shkojmë në qeveri teknike. Ju vazhdoni dhe këmbgulni tek qeveria teknike për të hyrë në zgjedhje apo në zgjedhje parakoshme me qeveri teknike? Patjetër që duhet të ketë zgjedhje parakoshme, po kurdo që do jenë zgjedhjet në Shqipëri duhet bërë
model dhe duhet bërë metod që zgjedhjet duhet jenë me 3-4 muaj qeveri teknike para datës zgjedhjeve. Dhe këtë shembull e jep Maqedonia shumë sakt, pra komshiu jonë ka vënë në kushtetut dhe aty bëhen zgjedhje model. Tek ne ku administrata është e përfshirë, bandat janë përfshira, policia është e përfshirë, e gjithë faktorët e tjerë, patjetër që shtrëmbrohet vullneti i votuesit. Dhe ai duhet të jetë një kusht themelor dhe i pacënueshëm për çdo lloj opozitari për të shkuar në zgjedhje. Maqedonia ka një specifik tjetër për shkak të nacionalitetit, dy komësive dhe jo, e kishin mes njëri tjetrit ata VMRO-DPNE dhe LSDM-ja, e kishin 2016-ën. Plus besimi me spalbe. Ju e provuat 2017-ën. Ne, jo, ajo nuk ka qenë një qeveri teknike Zoti Bardhi ishte kushtetuese. Nuk ka qenë kushtetuese. Pra, ajo ishte një qeveri teknike që u mor muaj fundit, një krizë elektorale, erdhën ndërkombëtarët e zgjidhën me një marrëveshje Big Mac, që u quajt, pra, me Kalisteri nuk mjaftoi, u bë Big Mac. Por unë nuk mendoj se ishte dështim qeveria teknike, më shumë ka qenë dështim lista shumë e dobët e Partisë Demokratike, që ka dalë në 27 maj të 2017-ës, ku përjashtuan eksponent në minutë fundit, dhe ajo u solli një pezmatim në strukturat tonë. Dhe dyta dhe fushata që bëri 100% vetëm kundër LSI-s dhe u përhapën llafe sikur do kishte një bashkëqeverisje mes PD-s dhe PS-s. Pra, nuk mund të fajsoj qeverinë teknike tek ai rezultat aq skandaloz. Po çfarë do të cilë cerradhe qeveria teknike sipas jush, sepse nëse ju e kushtozoni dhe thoni që qeveria teknike duhet të sjellë modelin e zgjedhjeve demokratike në vendin tonë. Pra, në të ardhmen mund të jetë Partia Demokratike në pushtet, duhet të japi dorëheqjen 3 muaj të jetë qeveri teknike dhe të futet në garë. Nuk mundet më në modelin tonë prej 33 vitesh që një qeveri të menaxhoj zgjedhjet. Është një konflikt interesi dhe shqiptarët i mbyllin syt, mbyllin veshët dhe edhe vetë administrata është nën presion. Këtë e dim. Jo vetëm administrata është nën presion, po nga përgjimet e dosjes 5D, dolën që edhe punonjësit e kompanive private që janë të lidhura në interesa me administratën janë nën presion për të qenë aktiv në fushat. Po pse besoni se majoranca, shumica parlamentare do e lejoj apo do e pranoj se detyron për ta detyruar se detyron dot askush nuk ka gjë të shkruar që detyruar patjetër që detyrojnë protestat kombëtare dhe pjesëmarrja masive e njerëzve në këtë kaos. Dhe kjo është pra, kjo protest do jetë fillimi dhe protestat e mëdhaja kombëtare nuk do ndalojnë derisa të arrihet ky objektiv. Po, në tryezën e dialogut politik, aty ku ulet dhe diskutohet pjesa e juaj e opozitës me shumicën parlamentare, duket se prej javësh nuk po funksionon madje as për gjërat minimale të reformës zgjedhore, ajo më shkohet deri tek qeveria teknike. Çfarë ndodh nëse po kushtet, nuk e pranojnë? Kushtet ndryshojnë kur protestat bëhen shumë të mëdhaja. Normalisht kushtet ndryshojnë, negociata ndryshojnë dhe të gjitha gjërat janë fluide, këtë gjë e dim. Dhe në të njëjtën kohë edhe skandalet e mëdhaja të qeverisë, pra që ministra në SPAK, ministra të arrestuar, ministra në Arrati, drejtor bashkish të Drejtësia po punon të Zoti Rama, pra drejtësia janë gjithë edhe unë jam dakord që drejtësia personalisht edhe unë jam dakord që drejtësia po punon, por problemi është që drejtësia nuk duhet punojë me selektivitet apo e vonuar. Pra kur ka një drejtësi selektive dhe në momente selektive, dhe ka seleksion dhe për momentin kur do goditet dikush, atëherë kjo prapë është një drejtësi e shtrëmbruar. Është një drejtësi që nuk sjell produktin e drejtësisë në shoqëri. Pra, e vërtetë është që grupi i Bajrave u godit, por ata u goditën pasi votën zgjedhjet e Shkodrës, kur ndërkohë dokumentat në SPAK, përgjimet, gjitha gjërat ishin para 14 maj që ai grup mund të goditej. Në ndërkohë ne kemi dhe provat filmike që ai grup ka bë kasapan Shkodër. Pra, drejtësia nuk mund të presi dirigjencën e Edi Ramës kur të goditet dikush. Duhet të shkojë godasi. Kjo është, dhe duhet të godasi pa ditë Edi Rama, pa shkarku Edi Rama ministrin, pa e larguar nga strukturat, sepse nuk mund të jetë koincidencë që në 3-4 raste që ka goditur drejtësia, Edi Rama ka pasur kohë ta shkarkoj, ta largoj, ta denigroj dhe pastaj ta lëshoj që të tregoj unë kam fuqin. Këto protesta, të cilat jemi për një javë në korrik, po që do të nisin me këtë protestë ju thoni, do të jenë pandalshme se në këtë vend me protesta nuk është rrëzuar asnjë qeveri deri më sot. Janë rrëzuar qeveri. Me protesta? Po patjetër. 97-a, çfarë ishte? 97-a është. Po dakord, pra protesta ishte luftë civile. Po okay, u egzaltuan në luftë civile, po protesta ishin dhe protesta shkoi.
Mos shkofshim tek 97-a nëse... Kur mos shkofshim tek 97-a, por problemi është që vetë... Po si do të vijoj nëse nuk ndodh, pra nuk ka, nëse nuk ju pranojnë që t'ju japin qeverinë teknike që kërkoni? Protesta pajësore deri në bllokimin e çdo qelize të shoqërisë shqiptare derisa të bëhet zgjidhje. Për protestat pajësore dihen kush janë metodat, janë bllokimi rrugëve, bllokimi sheshëve, bllokimi i vet administratës për të patur grevat e urisë. Po çdo javë tek bashkia dhe s'po ndodh asgjë, s'ka reagim. Mendoj që po ndodh, që kur kemi nisur ne protestat e bashkia janë arrestuar goxha veta. Po kauza është mbajtur e gjallë. Protestat nisën pasi ndodhen arrestimet. Protestat nisën për të bërë shkarkim dorëçin e zotit Velia. Unë di që Erjon Velia është futur në hetim pasuror pas protestave. Në kjo është tjetër gjë. Po dakord. Kjo është tjetër gjë, thoni ju, po dorëheqje nuk ka, largim nga bashkia nuk ka. Ai pret arrestin. Për dorëhequr këta nuk kanë moral që dorëhiqen. O do arrestohen, o nuk ikin. Po çfarë ju bën juve të sigurt se do keni qeveri teknike dhe do hyni në zgjedhje se keni patur probleme me bojkotin në herët e fundit. Pra, nëse ju thoni që po nuk më dha qeveri teknike, ne do bojkotojmë, ku ju çon kjo? Jo, ne kemi një nen sot statut që asnjë palzgjedhje nuk do bojkotohen. Por ne do luftojmë për qeveri teknike deri në fund, sepse është e vetmja mënyrë për të hyrë në zgjedhje. Dhe patjetër duke u bërë krye lajm në mediat ndërkombëtare, duke u bërë krye lajm nëpër kancelaritë ndërkombëtare, patjetër që edhe kondita tona për ta sjellë këtë realitet do afrohet. Zoti Basha, që ju nuk e doni si pjesë bashkimit, thotë ata, pra ju keni një pakt me Edi Rama, madje eksponent të që mbështesin zotin Basha dhe janë për krahas të tij, thonë që ju do bëni pjesë e komisionit antikorrupsion. Këtë gjë nuk e di, unë nuk jam parlament dhe nuk jam brenda diskutime të antikorrupsionit apo çdo lloj komisioni tjetër. Por unë di diçka që nga leadershipi i Partisë Demokratike që sot është në arrest shtëpie, pas një akuzë, nuk mund të ketë pakte me Edi Ramën. Dhe s'ka për të pasur pakte. Megjithse vula më në fund, logoja, flamuri PD-s u rikthye tek baza aty ku është antarësia, mos harojmë që u rikthye një vit më vonë me një dëm kolosal elektoral. Në 14 maj të 2023-shit, pra në 3 mars 2023-shit, nëse ishte dhënë vendimi dur, Partia Demokratike do ishte një realitet komplet tjetër në qeverisin vendore. Sot është një qeverisje përsëri e sakatuar vendore. Pra mund të janë mbi 15-16 bashki që janë humbur prej faktit dhe prej presioneve, si dhe presioneve pra që ata kur menaxhojnë zgjidhjet din ata si i menaxhojnë, por edhe prej kushtit themelor që ne hymë në atë garë pa identitet, dhe përsëri morën 500.000 vota. Pra nuk mund të ketë pakt i dëmtuari me atë që po e dëmton. Pakti vetëm që ka qenë tërkohës është që Zoti Basha ka qenë në bashkëqeverisje me Edi Ramën. Dhe në korridoret e atyre pak mbështetësve që ka pasur, është përfolur gjithmonë një bashkëqeverisje. Çdo shtator ishte me shprehjen e famshme, në shtator do qeverisim me Edi Ramën. Dhe mos them që edhe sot ka akoma zëra aty që janë kaq kundra që të vinë dhe të bëhen opozitar, sa janë kaq pro për të qenë në kampin qeverisës duke punuar. Në këtë situatë në cilën ndodhe... Dhe mos harojmë që vetë zoti Tom Doshi në një intervistë deklaroi që gjithë komisionerët e Partisë Demokratike i mori PS-ja në Shkodër. Me fakte. Çfarë ndodh nëse qeveria teknike nuk plotësohet, por edhe koalicionet parazgjedhore nuk ju përmbushen, ashtu si që ju e kërkoni, pak të kjo është... listave të përbëra. Kjo është kërkesa kryesore që ju keni sot në ata që quhet tryeza dialogut politik. Pra, me fjalë, ato janë vendime patjetër që do i marrë kryesia e Partisë Demokratike, do diskutohen, po unë si besar do isha në protesta kombëtare, në bllokim total, derisa të imponohemi se këta nuk e njohin vetëm me dialog, këta njohin gjithmonë forcën. Vetëm bëhen të forca fillojnë dhe ulen. Kur them të forca, të forca e protestës. Pra, një protest e shkëlqyer kombëtare 2013-14 ndaloi armët kimike. Një protest e shkëlqyer kombëtare e studentëve bëri kryeministrin të gjëmonte studentët nga mbrapa kur do flasin. Pra njerëzit duhet të kuptojnë fuqinë që kanë. Dhe e vërtet është po ndejtëm politike. Si? Asnjë nga këto që përmendët ju nuk është protest e një partie politike. Dakor, por ne nuk po bëjmë protest vim në pushtet. Ne po bëjmë një protest ketë zgjedhje me rregulla. Dhe zgjedhjet me rregulla bëhen mbi ca baza të forta të shëndosha,
Duke i marrë dhe modele nga rajoni dhe komshin tanë. Zjedhët me regula i certifikojnë organizmën ndërkombëtarë, që dhejmë sot i kanë certifikuar të gjitha këto zjedhët që ju kontestoni. Jo, zjedhët e 14 majt, zjedhët e 14 majt ka qenë raporti më skandaloz i 33 viteve. Si pas ju është, Gjafer? Jo, është shkruajtur, Zezan Bitbar. Ama të certifikuara janë nga ndërkombëtarët, janë të njohura ndërkombëtarisht. I vetmi institucion që certifikon zgjedhjet në Shqipëri është OSB, raporti OSB Odirit. Të tjerat pasaj janë vullnete politike, momentale, dhe, që mund të kenë aleat të ndryshëm, me interesa geostrategjike në Shqipëri që më shumë pokalojnë në interesa stabilokracie dhe jo në interesa demokracie. Ky është tjetër problem, por raporti e Zeza Bitbardh, jo, as pak, zgjedhjet ngelen klasë, nuk e kaluan standardin. Ne kemi zakon që i lexojmë raportet me dy palësyze. Njëra palë që intereson dhe pala tjetër që intereson. Por ndërkombëtarët, zonja Glower, thonë se zgjedhjet e kanë kaluar, pavarësisht problemeve, pavarësisht detyrave që duhen zgjedhur. Zgjedhjet e kalojnë klasën në momentin që ti ke përmirësim nga zgjedhjet e kaluara. Nuk mund ta kalosh edhe me përkeqësim nga zgjedhjet e kaluara. Shqipëria duhet të jetë një vend që evolon në standarde. Jo bën mutacion për keq. Se erdhi 2025-a. Po. Pra do shkojmë 2030-ën që pretendojmë të jemi anëtar të Bashkimit Evropian, nuk mund të kemi përkeqësime në standardet tona elektorale. Dhe këto bëhen me kushte të forta, të cilat të heqin ndikimin e administratës. Nëse të OSB e Odiri në raport të shkruajtur që administrata ka ndikuar, do të thotë që për ta hequr këtë ndikim duhet të ketë një administratë teknike. Mos ta ketë as Partia Demokratike, as Partia Socialiste, vër pedagog. Siç e ka bërë Italia, kush e di sa herë, qeveri teknike, Greqia, Maqedonia. Nuk mund. Qeveria teknike është tjetër dhe teknikët në zgjedhje është tjetër. Okej, Maqedonia e kanë kushtetut, ne duam ndjekim atë skenar. Dhe ai skenar erdhi patjetër edhe me protesta, erdhi me skandale të asaj qeverie 2016-s. Ju e cekët pak më parë leadershipi që ndodhet në rreth shtëpie, zoti Berisha. Parashikoni se do të keni probleme me ndërkombëtarët nëse zoti Berisha vazhdon të qëndroj kryetari i Partisë Demokratike? Jo, sepse qenia e tij i shpallur si person non grata e komplikon situatën e partisë. Amerikanët thonë që nuk kemi punë me një parti që drejtohet nga një person non grata. Jo, amerikanët nuk thonë më nuk kemi punë me një parti që drejtohet nga një person non grata. Po citoj zonën Escobar tek shkallët. Nuk kemi punë me një person non grata, thonë tani. Po edhe me se edhe, për pasur punë kanë pasur, edhe, kanë takuar nën kryetarët e Partisë Demokratike, takojnë eksponentë tjerë të Partisë Demokratike, i takojnë. Janë biseda dhe po, dhe gjithë gjërat e tjera. Është shumë ndryshe momentin kur një parti, siç pretendoni ju, do të vinë në pushtet dhe shikon, në pushtet të sjell elektorati, nuk të sjell mbështetja ndërkombëtare. Pra, kjo është e qartë. Po të ishte për mbështetjen ndërkombëtare, kështu disa politikanë tjerë që kanë dalë nga skena politike shqiptare do ishin akoma shumë të fortë. Mos them që gjithmonë mbështetja ndërkombëtare ka bërë dhe fiasko me personalitetet e ndryshme që kanë zgjedhur në Shqipëri. Sali Berisha është realitet politik. Duam të flasim për le të themi politikë artificiale, se kështu media mund të ndërtojë një politikë artificiale, ambasada mund të ndërtojë një politikë artificiale, mund të çojnë njerëz nëpër departamente shteti, ti promovojnë, ti pompojnë, por kur vjen puna tek realiteti politik, ajo është gjithmonë në faktorin më kryesor, sa mbështetës ke nga mbrapa. Dhe zoti Sali Berisha është faktor, është realitet, duhet të zgjeroj federatën dhe të aleatëve, të aleancës, duhet të zgjeroj platformën e tij, duhet të hapi partinë akoma më tepër, duhet të thithi personalitete dhe nga zona gri e tjerë e tjerë, duhet të ketë strukturë të fortë elektorale, duhet të luftoj që të ketë kushte të ndershme për zgjedhje. Dhe pastaj le të fitoj me një miri dhe po fitoj Partia Demokratike që drejton një aleancë të gjerë, përsëri do bëjmë primare për kush do jetë kryeministër. Pra nuk do jetë kësaj rrade që të po garon, si kryetar do jemi kryeministër. Besoj se ky skenar është përcaktuar dhe është sqaruar nga zoti Berisha. Ka rrezik që ju të kushtzoni bashkëpunimin me shumicën në raport me mandatin e zotit Berisha, pra ka zëra që thonë deri në fund të muajit skadon. Po shiko, zotit Berisha mund t'ja heqin mandatin, po ja heqin në mënyrë antiligjore. Pra kjo dihet, po ne dim që të gjithë që zotin Berisha nuk e bën një mandat deputeti dhe me sa kemi marrë vesh dhe këto 6 muaj nuk e bën as liria e tij fizike. Pra veprimtaria e tij politike, koordinimi i tij politik, strategjia e tij politike po thyen çdo lloj barriere normaliteti. Pra ndoshta Besar Xhaferi nuk operon dot po sqej i lirë. Po ai zotri prej 180 ditësh flet për ditë.
dhe jep deklaratën e tij dhe krijon politikë. Po, por situata mund të ndryshojë kur të vijë momenti që të fillohet dhe të artikulohet në fushat elektorale apo të artikulohet programi i Partisë Demokratike për zgjedhjet, apo bashkëpunimi me aleatët. Vështirësohen gjërat kur je në kur leadershipi mungon. Patjetër që leadershipi mungon, po leadershipi dhe inspiron dhe leadershipi dhe decentralizohet. Pra është momenti për kryesinë e Partisë Demokratike, për ata persona që duan të drejtojnë, të dalin dhe të marrin rajonet e tyre dhe të veprojnë aty si lider. Pra, ne, unë besoj në 2025 do fitojmë me një ekip liderësh, jo me liderin absolut dhe ndjekësit nga mbrapa. Si pra, peshën duhet pa tjetër të mbajnë figura si Luciano Boci, si Oert Bylukbashi, si Gazmen Bardi, si Agron Gjekmargaj, si Flamur Noka, si Belin Këliqi, figura që e kanë treguar që mbajnë kauza politike. Nëse arrim që Belin Këliqi i vetëm me denoncimet që ka bërë, pas disfatës artificiale që i krijuan vitin e kaluar, pas denigrimit moralit figurës së tij që ja kanë kryer të sponsorizuar nga ata pesë drejtorë të asaj bashkie, i vetëm po e çmonton me fakte atë lloj kupole të korrupsionit në bashkinë e Tiranës. Dhe nga gjithë kallëzimet e tij kanë nisur, pra Belin Këliqi ka bërë prokurorin. Ndërkohë duhet kishin nisur ato investigime shumë më parë. Zoti Këliqi, ju jeni pasardhës i tij në forumin rinor në Moskaboj. Si është atmosfera tek të rinjt në Partinë Demokratike? Se kam përshtypjen që duhet që të ngjallni frymë tek të rinjt. Atmosfera është një atmosferë idealizmi dhe një atmosferë aktivizmi. Por nuk është as pak një atmosferë pragmatizmi dhe një atmosferë korrupsioni dhe klientelizmi. Pra, duhet të dim që forumi i rinor i Partisë Demokratike prej 11-12 vitesh bën betejë opozitare me shumë kosto. Unë në çdo protest kam të arrestuar 5-6 veta. Dhe vim prapë në protest dhe riarrestohen përsëri. Kështu që aq sa janë, dhe janë boll dhe janë shumë të motivuar dhe shumë të galvanizuar, pra janë shumë aktiv. Dhe pa tjetër që tani po shtrojmë programin tonë që kemi bërë dhe me shkollën politike, prej 13-14 seancash, leksionash, ku kemi thithur deri tani 430 të rinj në shkollën tonë politike, si me aktivitetet tona, kampet që po i bëjmë si sezon vere, si me protesta, ku ka pjesëmarrje, por në të njëjtën kohë dhe me strukturat tona që po i krijojmë në gjinaze, në fakultete, në pra dhe në zgjedhjet universitetit tani forumi rinor, ajo që mbështeti forumi rinor, kandidatët që mbështeti forumi rinor i fituan të katra vendet në Senatin e Universitetit Tiranës. Pra ne jemi një realitet politik si organizatë rinore. Pa tjetër që kemi një rini që po persekutohet, sepse të jesh pjesë e forumit rinor në njërë të ishin nga puna dhe në për kompani private, jo, në shtetë jo, po dhe në për kompani private, dhe ka raste të cilat unë do i publikoj, po i mbledh dhe do i denigroj kompani private që e bëjmë të gjë, por entuziasmi është një entuziasm prej idealisti, nuk është një entuziasm prej një pragmatisti, që të shkojmë këtu se do kapim diçka. Janë njerëz që vetëm kanë dhënë deri tani dhe janë të gatshëm të japin derisa të rrëzohet regjimi. Ti kthehem edhe një herë në një pyetje të fundit çështjes protestës madhe që ju thoni, do të jetë një ftesë për bashkim edhe për pjesën tjetër që ende ndjek zotin Basha? Patjetër, edhe në çdo protestë që kemi bërë, të madhe kombëtare, kemi thirrur kur ishim me shumë pak deputet në kampin e antarësisë, kemi thirrur gjithë deputetët e Partisë Demokratike. 20 shkurtin e famshëm, ëh? Jo, që në shtatë korik. Jo, shtatë po korikun, them shtatë korikun e 2022-shit. Dhe aty kanë ardhur prapë shumë deputet, që më vonë bën dhe ndrimet e tyre për atë aliancës. Po ashtu dhe në nëntor të 2022-shit, e njëjta gjë. Po ashtu dhe në shkurt të 2023-shit, dhe në mars të 2023-shit, dhe u kulmua me shumicën e grupit parlamentar në 20 shkurt të 2024-s. Presim që kësaj radhe të ketë një pjesëmarrje akoma dhe më të plot të grupit parlamentar, nuk sepse trëm, bloz një rol kyç. Nuk ju trëm koha moti, jemi në korrik, kohë ja, pushimesh? Unë me sa di, protesta më, në fjalë, më e mrekullueshme që ka bërë në njerë një opozitë Shqipëri, ka qenë 7 korrik të 2022-shit, kulmi vapës. Zotë Gjaferi, unë të falenderoj që ishe me mua sot në studio. Shumë falenderoj. Dhe juroj suksesin punën tuaj. Ishte Besar Gjaferi, kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike, ishte ekspres edhe për ditën e sotme. Ju le takim nesër në të njëjtën orë. Bashkë më takofshim.